e Zotit Shej dhe të tjera, po që janë parti pa pesht madhe për të bërë ndryshime, sa partia vetë demokratike që po ta shikosh me kujdes në shumë momente, artikulon gjërat majtë. Ashtu si nga ana tjetër, Partia Socialiste është një parti mirëfilli e djathtë, madje shumë e djathtë se sa Partia Demokratike. Vedëm të kujtosh për shembull PPP-t që bën, po të shikosh për shembull mbështetjen që i jep klasës pasur, po të shikosh mënyrën se si vepron me taksimin. Atëherë ti arrin të kuptosh që kjo është një parti me vello të majtë, por është një parti me substancë shumë të madhe të djathtë. Prandaj unë po them që nuk është se bën ndonjë ndryshim të madh, ndryshimi më i madh për Partinë Demokratike dhe opozitën do jetë në momentin kur të shpallen rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2025. Në qoftë se e zëm kampi opozitar do arri të ndryshoj pushtetin, atëherë patjetër këto partizat e vogla do luftojnë për jo thjesht për ekzistencën politike të tyre, por do luftojnë për pjesën përfaqësuese të madhe të tyre. Kurse në rastin e fitores 4 Partisë Socialiste do kemi një zhbërje fare të opozitës. Po, e para sepse do kërkohet llogari shumë dhe mbi gjitha, përçarja do të vazhdojë sepse në qoftë se keni parë ndërti është shumë e vështirë tek ne që të funksionojë institucioni i ndershëm i kërkimit të faljes publike, ose me akulpës, si njët, si term latin. E para sepse të gjithë nuk e shikojnë realitetin në sy, po e dyta sepse, këtu duhet të banalizoj pak, të vetëmin profesion që kanë njerëzit e parlamentit shqiptarë sot, me gjithë se ne të dy e dim shumë mirë që një pjesë sa ty janë njerëz zakonisht pasur, është thjesht politikanë. Dhe vjen keq ta them ata janë ngulur me mish, me thojnë, me çdo gjë, thjesht mos sa e karrikës deputetit, dhe do luftojnë me çdo kusht që ta kenë. Dhe kjo e bën parlamentin ton as pak cilësor, dhe ne kemi parë, po ta shikoni me kujdes, ka shumë pak fjalime cilësore. Nga ana tjetër, të merr malli të kesh një ligj për shembull që të mbaj emrin e dikujt, që ta di ta mbroj, që ta sjellin në parlament, të loboj dhe që tjetë për interes shumë të madhë publik. Një pjesë e ligjeve ju e dini, pregatite në jashtë parlamentit shqiptar dhe në parlamentin shqiptar kalojnë rrufe. Për mos thënë për shumë që në shumë momente kemi parë që të dyja partit kanë një lloj aleance të fshehur për qëra kardinale të vendit për të ruajtur këtë domenin e PD-PS-s. Dhe një pyetje fundit shkurtimisht andoni, duke qenë se ju jeni njohës i mirë i zhvillimeve